Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotri nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Prej disa javësh tashmë qyteti Durrësit përjeton një trafik të rënduar rrugor, veçanërisht në orët e mëngjesit dhe të mesditës. Kjo ka ardhur për shkak të bllokimit të qendrës së qytetit nga punimet e nisura për rikonstruksionin e saj, por edhe nga mungesa e masave për të rregulluar trafikun në drejtime alternative. Çdo ditë drejtuesit automjeteve shpenzojnë kohë dhe karburant duke qëndruar në trafik dhe pa e ditur se kur kjo gjendje do të kthehet në normalitet. Të lëvizësh me automjet nga qendra e Durrësit drejt portit dhe shëtitores Taulantia është një stres më vete. Kjo për shkak të një trafiku rrugor të rënduar në arterien e vetme rrugore të lirë për momentin në atë Skënderbej. Gjatë gjithë ditës ky aks rrugor përballon një fluks të jashtëzakonshëm të qarkullimit të mjeteve, por sidomos në orët e mesditës trafiku rëndohet së tepërmi, ku drejtuesve të mjeteve shpeshu duhet të presin me minuta të tëra për të shpëtuar këtij trafiku kaotik. Veç kostos së karburantit shtesë që u duhet të paguajnë drejtuesit e mjeteve si pasojë qëndrimit të gjatë në trafik dhe ndotjes më të madhe të mjedisit, ata duhet të bëjnë mirë llogaritë edhe me kohën e tepërt që kalojnë në trafik. Ku pjesa më e madhe e drejtuesve të mjeteve nuk kanë kohë të tepërt për të humbur, pasi e kanë atë gjën më të çmuar. Kjo situatë erdhi pas bllokimit të disa arterive rrugore një herësh për shkak të punimeve në sheshin Liria dhe nuk u mendua nga ana e bashkisë për alternativë tjetër qarkullimit të mjeteve. Gjasat janë që kjo situatë trafiku e rënduar të vazhdoi edhe për disa kohë, deri në mbyllje të punimeve në këtë shesh. Bordi drejtues i autoritetit portual të Durrësit pa praninë e mediave ka pranuar sot dorëheqjen e Selim Belortas nga posti drejtori të përgjithshëm ekzekutiv, ndërkohë që në vend të tij është emëruar Gazmend Shalsi. Pas dorëzimit të detyrës, Belortaja ka bërë një deklaratë mediatike në të cilat ka treguar mbi arsyet që e çuan në dorëheqje. Që nga sot, Selim Belortaja nuk do të jetë më drejtori ekzekutiv i autoritetit portual të Durrësit. Pas dorëheqjes së dhënë të cilën ja pranoi bordi drejtues. Në një mbledhje të zhvilluar pa praninë e medjave është vendosur që drejtori i ri të jetë Gazmend Shalsi. Në mbledhje, drejtori dorëhequr ka nënvizuar sfidat e punës së drejtorit ekzekutiv, veçanërisht në fushën e menaxhimit. Njëkohësisht, Belortaja ka vlerësuar edhe punën e stafit me të cilën ai punoi dhe bashkëpunoi. Drejtori i ri ekzekutiv Gazmend Shalsi, me profesion inxhinier, vjen në këtë detyrë pas një karriere në Ministrinë e Ekonomisë deri në vitin 2004 dhe pas 3 viteve si administrator i kompanisë La Petrolifera Italo-Albaneze në Vlorë. Bëhet e ditur se Belortaja u dorëhoq nga drejtimi i portit të Durrësit në pritje të emërimit në një detyrë tjetër, që ai nuk ka dashur ta bëjë publike. Sot mësova që bordi e ka miratuar dorëheqjen time. Nuk e di siç e patë, pritëm dhe drejtorin e ri, të cilët i kaluam jo vetëm stafin, po dhe agendën që porti kishte hartuar dhe ka në dorë. Qa shka që shpatë që dhe të reqë? Ishte një arsyetimi imi, në fakt, bazuar në situatën në cilë ndodhet porti, një situatë shumë me shëndetshme nga ajo e një viti e ca më parë, kur unë erdha këtu, dhe e dyta janë dhe arsye krejt fizike, pa mundësia ime për të ndjekur këta agendë kaq të vështirë, kaq të ngjeshur të portit Durrësit. Unë jetoj në Tiranë, është një distancë e përditshme pune dhe një lodhje jashtëzakonisht e madhe fizike. Ato zëra i kam dëgjuar edhe unë, po deri në këtë moment jemi në kuadrin e zërave. Natyrisht mua do të më pëlqente të kthehesha në një punë të cilën e njoh mirë dhe e kam bërë jo keq. Java e pare këti muaj regjistroi një shtim të menjëhershëm të rasteve me grip, duke shtuar në këtë mënyre dhe fluksin e vizitave pranë qendrave shëndetësore dhe shërbimit të urgjencës në spitalin rajonal të Durrësit. Megjithatë, sipas mjekëve specialistë, gjendja është normale, gjendje kjo që përsëritet çdo dimër kur fillon përhapja e virusit të gripit. Virosat e stinës në këtë periudhë të vitit kanë prekur një numër të konsiderueshëm personash, ku kategoritë më të rrezikuara mbeten fëmijët e vegjël dhe të rriturit me sëmundje kronike, pasi imuniteti i tyre në periudha të tilla është më i ulët për shkak të sëmundjes që kanë.
Mundësia më e madhe e marrjes së virusit të gripit është ajo nëpërmjet ajrit, pasi virusit qarkullojnë në ajër, ku vendet më të rrezikshme janë ambientet e mbyllura, si baret apo lokalet ku qëndrohet për një kohë të gjatë me shumë persona, apo qëndrimi afër me persona të prekur nga virusi. Për shefin e shërbimit të urgjencës në spitalin e Durrësit, Hashim Zogu, nisur dhe nga numri i rasteve të paraqitura në urgjencë, aktualisht situata është në kufi normal dhe në kontroll të plot. Ka një rëndje nga 60 vizita që kishim me grip në 24 orë, ka filluar për shembram ka qenë 40. Ka rëndje qik. Edhe numri vizitave ka qenë 230, 250, kurse ka rëndje ka 170 në 24 orë. Virozat vinë me simptomat të tila si dhimbje fyti, hund, koll dhe temperatur dhe problemet të tjera respiratore. Se I përket ruajtjes së shëndetit të të sëmurve kronik nga virozat e stinës apo shfaqjes së komplikacioneve të para, shefi I shërbimit të urgjencës ka shtuar. Duhet të shmangën luhatjeve të temperaturës, sa të dhe mundur, ekspozimi për një herë në temperaturë të ftohta pa u veshur, dhe përdorimi I lëngjeve në shumicë, përdorimi I frutave në këtë stinë I mbron nga viroza. Të sëmurët të cilëve u zgjat gjendja me temperaturë mbi 4-5 ditë, atëherë duhet shqetësohen. Të sëmurëve që u zgjat dobësia, që u zgjat kolla ose siç thotë populli zakonisht që mu kthy për s'dyti, atëherë është komplikacioni. Prandaj në këtë rast duhet patjetër të vizitohen, patjetër të shikohen nga miku I familjes, nga miku specialist apo të paraqitet në urgjencë nëse është janë orë të vona dhe s'kan mundësi dy alternativat e para. Një kujdes I veçantë duhet bërë edhe ndaj përdorimit të medikamenteve të ndryshme sa do të thjeshta në dukje. Marja e tyre duhet bërë vetëm pas konsultës dhe rekomandimit të mjekut. E ndërkaq dita e sotme ka shënuar një kthes të fort në situatën klimatike në rajonin e Durrësit. Vranësira dhe rreshjet e shiut janë larguar ndonëse përkohësisht dhe vendin ja kanë lënë të ftohtit polar. Koha është më e kthjellët për ulja e temperaturave ka qenë më e njëhershme dhe shumë e ndjeshme. Ndërkohë ky ndryshim I motit ka përmirësuar lëndrimin në det pasi forca e ajrës ka rënë në nivele të ulta. Rreshjet e shiut duket se për disa ditë I kanë lënë vendin të ftohtit polar. Moti I ftohtë dhe I kthjellët, shoqëruar me erëra të lehta, do të karakterizojë këtë javë që ka nisur qytetin e Durrësit. Temperaturat e ajrit nisur që prej mëngjesit të sotëm kanë njohur ulje të ndjeshme, duke zbritur me 4 gradë Celsius. Kjo rënje e temperaturave të ajrit në vendin tonë ka ardhur si pasojë e masave të ftohta të ajrit të ardhura nga zonat verilindore të Evropës. Në zonat e ulta dhe bregdetare ku bën pjesët e Durrësit, temperaturat e ajrit gjatë gjithë kësaj jave do të luhaten nga 0 deri 2 gradë më e ulta, kryesisht gjatë orëve të natës dhe nga 4 deri në 8 gradë Celsius më e larta, shoqëruar me një erë të lehtë që do të fryjë kryesisht nga veriu. Gjatë gjithë këtyre ditëve, forca e detit do të jetë e ulët, duke mos paraqitur asnjë problem për lundrimin e traketeve dhe anijeve të tonazhit të ndryshëm. Partia Demokratike ka reaguar sërish në lidhje me mbifaturimin e energjisë elektrike për konsumatorët, duke paralajmëruar kështu protesta nëse faturat nuk anullohen plotësisht. Në një dalje para mediave nga Selia Blunën, kryetari Partisë Demokratike Edmond Spaho u shpreh se 10.000 familje janë ankuar për mbifaturim të energjisë, ndërsa sipas tij Edi Rama refuzon që t'i dëgjojë. Ndërkohë Partia Demokratike ka kërkuar se çdo të ndodh me ata konsumatorë që I kanë paguar faturat që tani kryeministri Rama I pezulloj. Që me ardhje në pushtet Edi Rama ka krijuar një arkiv të pasur e të plot me skandale në fushën energjisë, me abuzime dhe me vendime kundër interesit të qytetarve dhe për përfitime personale. Kështu ka deklaruar nën kryetari Partisë Demokratike Edmond Spaho në një dalje para medjave nga Selia Blu. Spaho ka bërë të ditur se lajmërimi që bëri për pezullimin e 54.000 faturave abuzive nuk ishte gjë tjetër vetë se pranimi vendimit të entit regulator të energjisë. Por kjo nuk fshet dot një seri shkeljesh dhe gjithë anën e erës të çështjeve të energjisë.
energjisë, ka thënë Spaho. Janë 10.000 qytetar familjar që ishin ankuar për mbi faturim për fatura a forfe për ndëshkime të padrejta. Ne kërkuam dhe kërkojmë që këto fatura abuzive e kamat vonesat mbi to të anullohen me njëherë dhe ankesat e qytetarve të trajtohen me shpejtësi. Por Edi Rama refuzoi, në këto kushte pjesa më e madhe e qytetarve u detyrua të merrte borxhe, u nënshtrua me dhunë të pranonte të njëjtë këto fatura të padrejta, sepse qeveria nuk la alternativë tjetër veç burgut. Ndërkohë pas vendimit të kryeministrit Rama për fshirjen e 54.000 faturave, Partia Demokratike ka kërkuar sqarime se çdo të bëhet me ata qytetarë që i kanë paguar ato fatura. Çdo të bëhet me mirë abonent me cilët është abuzuar që kanë paguar ndërkohë haraçin e rënd qeveritar. Ata janë sot në të drejtën e tyre të kërkojnë parat mundin e djersën. Kjo politike e Edi Ramës solli jo vetëm plagë ekonomike e sociale, por edhe viktima dhe njerëz që humbën jetën nga kjo padrejtësi që qeveria dhe operatori shpërndarjes energjisë elektrike po bënin ndaj tyre, ka deklaruar nën kryetari demokratëve, duke shtuar se Edi Rama ende nuk ka dhënë asnjë shpjegim për aferën 600 milion euro. 10 shkolla e spitale rrugë të reja, mira vende pune do të ishin hapur me këto para. Në fund të deklaratës së tij, Partia Demokratike është zotuar se nuk do të bëjë sehir, nuk do të presë derisa Edi Rama të kujtohet pasi i ka bërë zullumet. Do ta kërkojë me vendosmëri bashkë me shqiptarët, masivisht e të bashkuar edhe më shumë se më 22 nëntor, ka thënë Spaho. Rreshjet e ditëve të fundit kanë sjellë dëmtimin e dy urave që lidhin fshatrat e ndryshëm të komunës së Bazit në zonën e Matit. Dëmtimi i urave ka penguar qarkullimin e automjeteve, duke sjellë vështirësi për banorët e zonës. Pak ditë më parë, si pasojë e urës së dëmtuar, një nën kishte humbur fëmijën e saj, pasi nuk mbërriti në spital aq shpejt sa duhej. Banorët e zonës kërkojnë që shteti të ndërhyjë për riparimin e urave, pasi fondet e komunës së Bazit janë shumë të kufizuara. Shira të rëmbyeshëm që ranë gjatë mesit të muajt nëntor të vitit të kaluar, dëmtuan dy ura në fshatin Karicë të komunës Baz, edhe pse pa kohë më vonë komuna ndërhyri për të rivonë në funksion urën lidhëse të këti fshati me rrugën nacionale që të qonë në Burrel, shira të një javë më parë dëmtuan atë sërisht. Nga pamundësia për të kaluar mjetët mbi urë, një foshnjë në lindje ka vdekur pasi nëna e saj infermiere në këtë fshati u deshën orë të tëra në këmbë për të shkuar deri tek makina që do ta transportonte për në spitalin e Burrelit. Këtë e konfirmon edhe shtetasi Zef Gjini, që ka banesën pranë urës në Karicë. Gjini thotë se në pamundësi për të shkuar deri tek shtëpia e infermierës me mjetin e tij, e ka pritur atë pranë urës, por ajo është dashur të ecë për orë në këmbë dhe për fat të keq foshnja nuk ka mbijetuar. Blokimi dy urave na ka bloku totalisht, ndash për fëmijët e shkollës, ndash për të smunë që i qemi kë spitalin, ndash për gjitha gjonat. Lëvizit jam bloku komplet të njëzit dhe mos me makina. Para dy ditës, ke kjo projektu, ka arë dritori shkollës me mësusë dhe prindit e nëzënsve, me zorti kanë zjerë nëzënsit për ti i shurë në shkollë. Ura tjetër këtu, pritën smunë nga Karica, vinë tuke ura, nuk kanë mundësi me kalu me makina me shku për Burrel, vinë në kam direktu, atëherë i presin makina të ojikin, janë bloku dy fshatra totalisht, edhe fushbazi, edhe Karica, me bazin, që lidhen me bazin. Në qovë se nuk dojë vihet dorë kjo ura këtu, edhe njëherë po patreshje kjo këtu. Në qovë se nuk dojë vihet orë shpet, kjo dhe të bëndë e pak alushme për gjithë bëndë, në shemet kama urës komplet, si ka hi uti poshtë kamës urës, e dhe të bëndë e pak alushme. Para një jave, më merë në telefon një djallë nga Karica, më thotë o Zef, thotë a kamën, si thotë me më shupër Burrel, që kam nusën smunë. Po, thash, hajde, direk e ura zalit, thash, direk se këshu i thonë këtu. Erdhja i këtu, sa shkum në Burrel i vdish fëmija, grusë, u këtë mi fjallë, sa infirmieri ishte veda, jo është kreda, po i vdish fëmija, pa rezultate, që u në Burrel këtë. Po të kishte rrugën e makines, mund të kishte shpëtu fëmija. Sa kaq, kryetari i komunës Baz Fatmir Kurti thotë se gjendja rrugëve dhe urave në komunën e tij është tepër e rëndë. Sipas kryekomunarit Kurti, edhe pse ka bërë të ditur këtë gjendje pranë drejtorisë së përgjithshme të emergjencave civile, nuk është marrë asnjë mas për rikthimin në funksion të plotë të urave, pasi disa nga këto vepra infrastrukturore janë në varësinë e qarkut, ndërsa për ato që janë në varësinë e komunës nuk ka buxhet për ndërhyrje. Pas rreshjeve që ndodhen me 18 dhe 19 nëntor, ne nga ana e jonë si komunë, me mjetët tona, e bëm të mundur mbushen, sepse në këtë formë ishte prishë dhe atëhere, dhe mbushëm, dhe rregulluam edhe këtë urën tjetër këtu. Mirë po, rreshtet e kohëve dhe javës fundit, bon përsëri,
shka I çon ato në gjendje më pashme, pasi investimi që duhet që në mënyrë që ta zgjidhë përfundimisht dhe në me efekt dhe me qëndrueshmëri të gjatë për këtë problem, këmbën e urës, duhet patjetër një mur nga Bjon. Ne kemi pasur probleme edhe fshatat tjerë, edhe deri tani më problematiku është ky fshati këtu dhe kjo ura këtu. Në territorin e qarkut të Lezhës, rreshjet e ditëve të fundit nuk kanë sjellë përmbytje. Megjithatë, shirat kanë nxjerrë në dritë probleme të shumta që ka infrastruktura rrugore dhe veçanërisht rrugët e ndërtuara pa cilësi. Disa rrugë, pavarësisht se janë asfaltuar vetëm pak kohë më parë, janë bërë përsëri të pakalueshme. Rreshjet e shiut të rëna me intensitet të lartë ditët të fundit në të gjithë territorin e vendit, ndryshe nga herët e tjera, nuk kanë krijuar përmbytje në Lezhë. Aktualisht, zonat e njohura si problematike nuk janë të mbuluara nga uji, ndërsa niveli I ujit në kolektorët kullues duket normal. Megjithatë, rreshjet e shiut kanë nxjerrë në pa problemet infrastrukturore që janë të pranishme në disa zona të rrethit të Lezhës. Në fshatin Spitën, rruga ndërtuar para pak vitesh është dëmtuar e gjitha. I gjithë asfalti ka pësuar qarje, ndërsa është në disnivel në të gjithë gjatësinë e rrugës. Lëvizja në këtë rrugë është rrezikshme në këto ditë mëshin nga gropat e mbushura me ujë, si dhe nga pamundësia për ta parë rrugën. Po ashtu e vështirë është lëvizja edhe për kalimtarët e rastit të cilëve ju duhet të përballen me pellgjet me ujë që janë krijuar për gjatë gjithë rrugës. Ky segment rrugor ka vetëm pak vite që është ndërtuar, por si pasojë e qëndrimit të gjatë të ujit në këtë zonë, kalimi I mjeteve të tonazhit të rënda njësër faktorës të tjerë, kanë bërë që ajo të dëmtohet totalisht duke u kthyer në shqetësim për banorët e zonës dhe një pëngesë për lëvizje normale të tyre. Nevojat e veçanta të fëmijëve me aftësi të kufizuar kanë mbledhur në qytetin Elbasanit grupe të shoqërisë civile dhe përfaqësues të institucioneve të ndryshme të shtetit për të identifikuar format më të mira të integrimit në shkolla edhe të kësaj kategorie fëmijësh. Pavarësisht aftësive të tyre të kufizuara, qëllimi është që fëmijë të tillë të mos përjashtohen nga arsimimi për shkak të kufizimeve të sistemit tonë shkollor. Shoqata Medpak me fokus personat me aftësi të kufizuara zhvilloi një takim në qytetin e Elbasanit me shoqatën tjetër partner për fëmijë dhe me komisionet e përgatitura për vlerësimin e nevojave arsimore. Sa ka ishtë në takim asistuan edhe përfaqësues nga shoqëria civile dhe institucionet lokale të cilët paraqitën pikpamje të tyre rreth themës dhe nevojën për arsimimin e shtresave dhe personave në vështirësi. Kryetarja Medpak Zila Koka tha se është mjaft rëndësishme që dhe kjo kategori e shoqërisë të arsimohet si duhet dhe të mos ndjehet diskriminuar nga pjesa tjetër e shoqërisë. Koka tha se në këtë rast gjithë secili prej nesh duhet të jap kontributin e tij. Shoqata Medpak në partneritet me shoqatën Partner për Fëmijë dhe World Vision është duke organizuar një aktivitet me komisionet e ngritura për vlerësimin e nevojave arsimore në bazë dari në katër rajone, rajoni Shkodrës, rajoni Elbasanit, Korça dhe rajoni Vlorës. Ne menduam që ta organizojmë këtë takim në Elbasan, është një takim informativ, ku do të marrë pjesë edhe shoqëria civile e Elbasanit dhe institucionet si nga bashkia, nga shërbimi social, për të parë se si këto komisione do vlerësojnë nevojat arsimore të fëmijëve dhe do të bëjnë një arsim, do të bëjnë një arsim më cilësor me ata brenda shkollës. Thashë dhe në fillim që e bëjmë në rajonin e Elbasanit, sepse Elbasani është një nga drejtoritë arsimore e cila e ka krijuar këtë përvojë më mirë dhe ndërmjet dareve do të shkërmbehen dhe përvojat se si punohet në një drejtori arsimore dhe si punohet në një tjetër. Takimet të ngjashme janë zhvilluar edhe në qytetet të tjera të vendit, ndërsa vetë projekti financohet nga Bashkimi Evropian. Në Bruxelles zhvillohet raundi I radhës I bisedimeve Prishtinë-Beograd, por që është I pari për dy kryeministrat e ri, Isa Mustafa dhe Aleksandar Vučić. Bisedimet ndërmjetësohen nga përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për politikën e jashtme dhe sigurinë Federica Mogherini. Agjenda zyrtare e këtij raundi bisedimesh nuk është bërë e ditur, por gjasat janë që ai të jetë vetëm një takim njohës me spalve me progresin arritur deri më tani. Pas afro një viti ndërprerje, sot rifillojnë bisedimet Prishtinë-Beograd për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, bisedime këto që ndërmjetësohen nga Bashkimi Evropian
përmes përfaqësuesës së lartë për politikën e jashtme dhe sigurinë, Federica Mogherini. Në të dy vendet, në Kosovë dhe Serbi, u zhvilluan zgjedhje, të cilat prodhuan qeveri të reja, gjë që solli një pushim të bisedimeve. Njëkohësisht, ngërçi në të cilin u përfshi Kosova me rezultatin e paqartë të zgjedhjeve, solli një zgjatje edhe të mëtejshme të ndërprerjes së bisedimeve, pasi Kosova nuk qenë në gjendje të zhurtarizonte qeverinë e saj të re. Tani pas kalimit të pengesave, kryeministri kosovar Isa Mustafa dhe ai serb Aleksandar Vučić do të jenë në Bruksel e do të ulen për herë të parë përballë njëri tjetrit. Ndonë se ftesa zyrtare nga Bashkimi Evropian është vetëm për të dy kryeministrat, ata kanë bërë të ditur se do të marrin me vete edhe ish kryeministrat, që për fat të dy janë pjesë e qeverive respektive në funksionin e ministrave të jashtëm, si kosovari Hashim Thaçi, ashtu edhe serbi Ivica Dačić. Në deklarime të veçanta si Prishtina, ashtu edhe Beogradi kanë bërë të njohur një lloj agjende të takimit, por ato janë shumë të ndryshme nga njëra tjetra. Gjasat janë që asnjëra palë nuk e di me saktësi agjendën. Shumë më praktike është treguar zyra e Mogherinit, e cila ka bërë të ditur se bisedimet do të nisin aty ku ulan, por në këtë takim të parë, më së shumti do të trajtohet progresi i bërë deri tani. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Autoritetet në portin e Barit kanë bllokuar një kamion të ardhur nga Greqia, brenda të cilit u zbulua një sasi e konsiderueshme cigaresh kontraband. Në pranga ka rënë drejtuesi i kamionit një shtetas grek, ndërkohë vjojnë hetimet për zbardhjen e rrjetit të trafikut, pasi destinacioni cigareve ishte Spanja. Cigare kontraband me vlerën afro 1 milion eurove janë sekuestruar nga Guardia di Finanza në portin e Barit në Itali pas përdorimit të disa aparaturave të veçanta për kontrollin e mallrave. Sasia e cigareve vinte nga Greqia dhe mendohet se destinacioni ishte Spanja. Guardia di Finanza e instaluar në portin e Barit në bashkëpunim edhe me autoritetin doganor dhe me institucionet e tjera që operojnë në port, kanë ushtruar kontroll me një kamion i cili vinte nga Greqia. Kamioni ishte i ngarkuar me sisteme kaldajesh për ngrohjen e banesave. Por para disa muajsh në portin e Barit është instaluar edhe një aparaturë e re e kontrollit të mallrave, e cila duke përdorur ultratingujt bën të mundur prodhimin grafik të formës së objektit që kontrollohet. Kontrolli i ngarkesës me kaldaja tregonte se forma e ndërtimit të tyre ishte ndryshme nga forma që paraqitej në projekt. Kamioni u hap e u hapën edhe kutitë kaldajave e brenda në dhomat e djegjes dhe të ngrohjes kishte objekte që në fakt nuk duhet të ishin aty. Ajo çfarë rezultoi ishte një ngarkesë konsiderueshme cigaresh, të cilët në Itali ishin tentuar të futeshin kontraband. Me që kamioni me ngarkesën me kaldaja do të shkonte në Spanjë, hetuesit dyshojnë se edhe tregu i cigareve ishte po Spanja, për më tepër që disa nga markat e cigareve nuk njiheshin fare në tregun italian. Vlera në treg e cigareve të sekuestruara është rreth 1 milion euro. Hetuesit kanë arrestuar drejtuesin e kamionit, një shtetas grek, 48 vjeçar, ndërkohë që përpiqen të zbardhin këtë rrjet trafiku ndërkombëtar që fillon në Greqi apo dhe në vende të tjera të lindjes për të përfunduar deri në Spanjë. Në Minsk të Bielorusis, takohen liderët e Ukrajinës, Rusis, Gjermanis dhe Francës me qëllim identifikimin e një plani paqeje për konfliktin e brëndshëm që ka shpërthyer në mes të Europës. Para pak ditësh, dyshja Merkel-Holland pas takimit me liderin Ukrainas Poroshenko në Kiev udhëtoi drejt Moskës, ku diskutuan paraprakisht me presidentin Rus Putin versionin e tyre të një plani paqeje. Kryeqyteti Bielorus Minsk do të jetë sërish skenë përpjekjeve për arritjen e armpushimit mes autoriteteve ukrainase dhe separatistëve prorus. Pas dështimit të bisedimeve një javë më parë do të ketë bisedime të tjera për arritjen e një marrëveshje midis palëve. Lajmi është konfirmuar nga presidenti Bielorus Lukashenko dhe nga i Rus Putin. Për fillimin e negociatave kanë rënë dakord përveç Putin dhe presidentit Ukrainës Poroshenko, ai francez Holon dhe kancelaria gjermane Merkel. Një ditë më parë ministri i jashtëm rus Lavrov kërcënoi Washingtonin se do të kishte pasoja të paparashikueshme nëse armatoste Kievin. Por në Shtetet e Bashkuara të Amerikës rritet gjithnjë më shumë presioni politik i atyre që janë në favor të këtij armatimi. Megjithatë, palët duken të gjitha tepër të vendosura në pozicionet e tyre. Bloku perëndimor i shkeli premtimet për mos xhirimin e NATO-s dhe i detyroi shtetet të zgjidhnin mes tij e Rusisë, tha Putin për gazetën egjiptiane Al Ahram. Ka pasur përpjekje për të shkulur Rusisë shtete që kanë qenë pjesë e Ish-Bashkimit Sovjetik, këmbgulai e për të shtyrë drejt një
një zgjedhje kretësisht artificiale. Ne i kemi paralajmëruar vazhdimisht Shtetet e Bashkuara dhe aratët e tyre perëndimor mbi pasojat e ndërhyrjeve të tyre në çështjet e brendshme të Ukrainës, por ata nuk e dëgjuan mendimin ton. Shkuan deri aty sa të mbështesnin një gru shteti në Kiev, theksoi Putin. Putin ju referua përmbysjes së ish presidentit Ukrainës Viktor Yanukovych vitin që shkoi, ai humbi pushtetin në mesin e valës së protestave popullore që shkaktoi vendimi i liderit pro-Moskës për të hequr dorë nga marrëveshja tregtare me Bashkimin Evropian. Ndërkaq, luftimet në Ukrainën lindore kanë marrë deri tani gjithse jetën e më shumë se 5300 personave dhe kanë larguar 1.5 milion njerëz nga shtëpitë e tyre. Jordania ka treguar se qëndrimi i saj për t'u hakmarrë ndaj Shtetit Islamik nuk ka qenë një vendim i përkohshëm. Amani ka vazhduar të bombardojë pozicionet e militantëve në Siri dhe Irak. Ndërkohë duket se këtij qëndrimi të Jordanisë janë bashkuar edhe shtetet e tjera arabe që e kanë dënuar formën e ekzekutimit të pilotit jordanez. Jordania nuk është ndalur në hakmarrjen e saj ndaj ekstremistëve të Shtetit Islamik. Ajo ka vijuar me sulmet ajrore ndaj bazave të ISIS pas djegjes së gjallë të pilotit të tyre. Avionët luftarak jordanez kanë goditur objektiva të Shtetit Islamik për 3 ditë radhazi. Ndërkaq, pretendimet e ekstremistëve se një goditje ajrore amerikane ka shkaktuar vdekjen e një gruaje amerikane peng nuk kanë arritur të konfirmohen ende. Sulmet e saj Shteti Jordanez ndërmori pas vrasjes së pilotit që grupi i Shtetit Islamik kishte marrë peng në Siri në muajin dhjetor. Ndërkaq, familja e punonjëses amerikane të ndihmave, Kayla Müller, nga Arizona ka nxjerr një deklaratë ku besonte se ajo mund të ishte ende në jetë. Kjo erdhi pasi shtëpia e bardhë ka pohuar se nuk ishte prova që të vërtetonin pretendimin e ekstremistëve për vdekjen e saj. Ndërkaq, të gatshëm për të ndihmuar Jordaninë në sulmet e saj mbi militantët e Shtetit Islamik janë treguar Emiratet e Bashkuara Arabe, të cilët do dërgojnë avion luftarak F-16 në mbështetje të fushatës së saj ajrore. Që prej muajit gusht, koalicioni ndërkombëtar i kryesuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka ndërmarrë me qindra sulme ndaj shënjestrave të ISIS në Irak dhe Siri, por deri më tani shtetet arabe nuk ishin përfshirë vetëm në një fraksion të vogël të fushatës ajrore kundër militantëve të dhunshëm islamik. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj bashkë. Mirupafshim.